Arestohet në Belgjik Leonard Duka, rivali kryesor i Ervis Martinajt. Policia vion kontrollet për kapjen e bosëve të tjerë të krimit të organizuar. Autostrada Tiranë-Durrës bllokohet nga trafiku ende pa nisur mirë. Sezoni turistik, rruga e vjetër nuk shfrytëzohet pasi është lënë e degraduar. Rritja e çmimit të referencave shtrentoi apartamentet, por ekspertët denoncojnë abuzimet që bëhen me vlerësinë e pronave për metër katror. 34 qendra shëndetësore do të hapen pranë zonave më të populluara nga turistët. Grupet e mjekëve janë të pajisur për të dhënë kryesisht ndihmën e parë. Televotimi i publikut të nxjerr gledisë Gegaj nga ferma VIP, ndërsa Ditea Berisha rikthehet në garë. Nga e premtja bëhet pjesë e lojës edhe Robert Aliaj. Përshëndetje të gjithëve, do të jemi së bashku me lajmet e drekës këtu në televizionin kombëtar Vision Plus. Dhjetra forca të policisë po vjojnë kontrollet e tyre në disa qytete të vendit për arrestimin e bosëve të krimit të organizuar, për të cilët SPAK-u lëshoi dje urdhër arrestet. Në kërkim janë edhe ish deputet, biznesmen të njohur dhe punonjës policie. Ndërkohë në Belgjikë është arrestuar Leonard Duka, rivali kryesor i Ervis Martinajt. Për të dytën ditë me radhë vazhdon aksioni i prokurorisë posaçme kundër krimit të organizuar e korrupsionit dhe policisë për arrestimin e disa prej figurave kryesore të botës së krimit në Shqipëri. Mësohet se në Belgjikë është arrestuar Leonard Duka, i njohur si një prej armiqve të Ervis Martinajt, i cili konsiderohet i zhdukur nga data 8 gusht e vitit 2022. Burime bëjnë me dije se Leonard Duka është arrestuar pas shkëmbimit të informacioneve mes policisë shqiptare dhe asaj belge. Duka ka kërkuar azil në Belgjikë, por pritet që kërkesa e tij të refuzohet e të realizohet ekstradimi në Shqipëri. Operacioni i nisur të premten në orën 3 të mëngjesit është shtrirë në disa qytete të vendit, duke nisur nga Tirana, Vlora, Lezhë, Fushkruja, Nikla, Kurbinja, Shijaku. Prokurori Alfred Sheu ka lëshuar 43 urdhër arreste e pjesë hetimeve, është edhe drejtuesi i SPAK-ut Altin Dumani. Në listë ndodhen emrat e njohur të botës së krimit, Leonard dhe Erlis Duka, Astrid dhe Altina Ftylaj, Walter dhe Durim Bami, Endrit Dokla, Plaren Dervishaj, Fatmir Hyseni, si dhe ish deputeti i Partisë Socialiste Arben Doka. Ndërkohë që në pranga ka rënë edhe Armando Ndreca, vllai i deputetit Partisë Socialiste, Eduard Ndreca. Aksioni i shkodër është finalizuar me kapjen e biznesmenit nga Veli Boja, Mir Bruli, i cili është i afërm i biznesmenit Plum Gjoka, që është arrestuar si pjesë e dosjes Metamorfoza. Në Tiranë kontrollohet ushtrinë në zonën e Freskut në banesat e Fisit Duka. Në Larush këtë fushkrujës agentët hyrë në shtëpinë Albert Zajës, i dënuar me 19 vite burg nga apeli posaçëm për vrasjen e shkëlzen kastratit. Forcat e policisë së shtetit, mbështetura nga Rëneja e Froshoja, zbarkuan gjithashtu në banesat e antarëve të Fisit Avdylaj në Shijak. Astrid Avdylaj njihet si kreu i bandës së Shijakut, e ndaj tij rëndojnë akuza për drogë, vrasje e prostitucion. Mega operacioni që nisi ditën e premte synon të godaset e figurat e policisë që kanë bashkëpunuar me krimin. E në kërkim është shpallur Rigert Mitri, i cili ka mbajtur postin e drejtorit policisë së Lezhës. Është firmosur urdhër arresti për Klodian Shahini, që ka qenë efektiv në Lezhë, dhe ish oficerin e Rëneas Altin Morina. Ministri i Brendshëm Taulant të Balla shfrytëzoi vizitën e tij në Spanjë për të kërkuar ngritjen e grupeve të përbashkëta hetimore për goditjen e aktiviteteve kriminale në bashkëpunim me Interpolin dhe Europol. Gjatë një takimi në drejtorinë e policisë kombëtare, ministri Balla nënvizoi rëndësinë që ka për Shqipërinë bashkëpunimi me Spanjën në luftën kundër krimit të organizuar. Në takim u ra dakord që të thellohet bashkëpunimi mes dy vendeve, veçanërisht për shkëmbimin e të dhënave kriminale për personat apo dosje të ndryshme, si dhe për zhvillimin e takimeve dypalëshe në raste operacionesh në luftë kundër drogës, krimit ekonomik dhe të trafiqeve të palishme. Ndërkaq, Zoti Balla vlersoi mbështetjen e dhënë nga pala spanjolle për policinë e shtetit dhe agjencitë e tjera ligjzbatuese, veçanërisht në luftën kundër pastrimit të parave dhe për rikuperimin e aseteve të krimit. Ende e panisur mirë sezoni veror, trafiku është bërë problemi numër një i pushuesve të udhëtosh normalisht nga Tirana në Durrës është bërë një mision thuajse i pamundur. Rruga e vjetër ndërkohë Tiranë Droq Plepa është një alternativë, por që të gjithë e shmangi për shkak të degradimit të saj dhe lënjes në harres nga autoritetet.
Kështu duket një ditë shtunë në fillim të autostradës Tiranë-Durrës përpara se të nisë sezoni turistik. Sprova e tmerrshme e pritjes në trafik duket se edhe këtë vit do të prish ëndrat e pushuesve. Ndërkohë, në muajin qershor pritet të nisë faza e parë e punimeve për zgjerimin e autostradës me një korsi në secilën anë, si dhe korsinë e emergjencës. Momentalisht janë në procedurë dy lotet e para, rreth 6 kilometra, i cili do të thotë që tek mbikalimi i Kasharit të përfundojnë këto dy lote, duke qenë punime zgjerimi. Në këtë rast nuk është se do të përbëjnë një pengesë thelbësore për trafikun, për dy lotet e para që janë parashikuar për këtë vit. Është parashikuar 24 muaj për realizimin e punimeve. Ndërsa Shqipëria nga viti në vit po përballet me një numër gjithnjëherë në rritje të turistëve, reagimi i autoriteteve duket krejt i vakët. Ndërhyrjet, sidomos në pjesën e infrastrukturës për të lehtësuar qarkullimin e rënduar, janë planifikuar shumë vonë. Fluksi i madh që tashmë bllokon gjithë autostradën Tiranë-Durrës mund të ishte lehtësuar përmes kalimit në rrugën e vjetër që lidh kryeqytetin me plazhin e Durrësit. Por edhe në këtë rast, rehabilitimi 5 kilometrave të para të aksit Tiranë-Ndroq-Plepa pritet të nisë po në muajin qershor. Ka një procedurë të hedhur për fillimin për lidhjen e kontratës për të filluar punimet edhe në këtë aks, i cili parashikon që rehabilitimin e 4.8 kilometrave të para nga Tirana, e cila ka një vlerë diku ke 7.350.000 euro për momentin, pa përfshirë të VSH-n. Ne kemi parashikuar këto punime që të zgjasin në afat rreth 24 muajor. Sa kaq mbushja e gropave në rrugën Tiranë-Durrës, rehabilitimi aksit të vjetër dhe punime zgjeruese që bëhen vetëm në nisje të sezonit dhe jo para ti, vetëm sa mund të rëndojnë trafikun që është kthyer tashmë në stres për pushuesit. Apartamentet sot po shiten më shtrenjtë si pasojë rritjes së çmimit të referencave, por ekspertët vërejnë se në treg po abuzohet, pasi pronat duan vlerësuar në tërsinë e tyre dhe jo për metër katror sikundër kërkohet shpesh. Rritja e çmimeve të referencës në kryeqytet një vit më parë, si dhe bara e lartë e taksës për shitblerjen e pronave, ka bërë që tregu të reflektojë rritje çmimesh që në disa raste janë dhe abuzive. Aktorët e tregut e lidhin këtë fakt me mendësinë që prona vlerësohet për metër katror, një praktikë e gabuar kjo kur bëhet fjalë për të shitur një pasuri të patundshme. Të gjithë duan të shesin pronat me të njëjtin çmim pa llogaritur nëse është e vitit 70, është e vitit 60, është e vitit 90, është e vitit 2000 apo është e vitit 2010 apo 2024. Duhet ndarë ndërtesat në dy kategori, në ato që janë ndërtuar para vitit 2015 dhe ato që janë ndërtuar mbas vitit 2015, sepse këto që janë mbas vitit 2015 janë shumë me cilësi më të lartë sepse se ato që janë ndërtuar para vitit 2015. Kështu që nuk mund të pretendoj një pronar që ka një ndërtesë të tillë me një atë që është ndërtuar kohët e fundit. Banka e Shqipërisë thotë se një pronë shitet mesatarisht për 10 muaj ku përfshihet apartamenti, tokë truall, pronë biznes e të tjerë. Por një banesë në kryeqytet kërkon vetëm 2 deri në 3 muaj kohë për shitje. Një nga sfidat më të mëdha që mendoj unë ne kemi patur qenë kryeterës është vlerësimi i pronave për metër katror. Ne gjithmonë duam dim çfarë bën komshiu, sa ka komshiu, me çfarë merret komshiu, sa fiton komshiu. Dhe ne kuptojmë se me sa shiten apartamentet që mund të ndërtohen 2024-ën dhe ne themi pse ai e shet me 1900 euro metër katror dhe unë ta shes me 1200 euro metër katror. Nga vera viti 2023, qeveria miratoi çmimet e reja reference në Tiranë. Rritja nisi nga 5 deri në 70%. Ky fakt solli rritje të menjëhershme të çmimeve finale të shitjes, pavarësisht karakteristikave të objekteve. 34 qendra shëndetësore do të jenë në shërbim të pushuesve gjatë këtij sezoni veror, bëhet fjalë për ekipe të posaçme mjekësh që do të japin ndihmën e parë sidomos në zonat më të populluara. Sezoni veror ka treguar që është sfidues sa i takon përballimit të urgjencave mjekësore ku mbizotërojnë traumat e shkaktuara nga aksidentet, shqetësimet nga sëmundjet e zemrës, por edhe nga konsumimi i alkoolit si dhe substancave narkotike. Në këto kushte, gjatë këtij sezoni turistik, qendra kombëtare e urgjencës përforcohet me 34 qendra shëndetësore verore që do të operojnë në të gjithë vendin. Nga Vlora në Sarandë ke i marrën vetëm dhe këto QSH-t verore që ne janë bërë si spitale, se një QSH që bën 5000 vizita në sezon është gati një spital bashkiak.
Shefi i qendrës kombëtare të urgjencës, Skënder Brataj, nënvizon se integrimi për herë të parë i motoambulancave është një element kyç për të shpëtuar jetën e pacientëve. Ekipet janë mjek-infermier, në të cilën kanë defibrilatorin që jo vetëm bëjnë elektrokardiogramën, goditjen elektrike, diagnostikimin e një infarti, por edhe çantën e ndihmës së shpejt me medikamentet për kace, 1 në 1000 persona vdes në mënyrë papritur në vit. Do të thotë që 3000 njerëz vdesin në Shqipëri në mënyrë papritur, si të gjithë botën. Në 3000 veta që vdesin nga infarti, 85% të tyre ka nevojë për goditje elektrike. Ndërkohë, ministri i Shëndetësisë dhe Mirëqenies Sociale Albana Kociu drejtoi një thirrje ndaj bluzave të bardha që t'i bashkohen ekipeve mjekësore për të përballuar fluksin në qendrat urbane dhe zonat bregdetare. Do të arrisi akoma më shumë nivelin e shërbimit që ofron qendra kombëtare urgjencës, duke qenë një model ekselence në Tiranë, edhe duke krijuar një si motor paralele këtu në qytetin e Vlorës. Janë rreth 300 aplikime që janë përgjigjur thirrjes tonë, gjë që na bën akoma më shpresë plot që do ja dalim me sukses. Qendrat shëndetësore, spitalet rajonale gjithashtu do të jenë në gatishmëri të plot për t'u përgjigjur ngarkesës së turistëve dhe pushuesve gjatë verës. Gledis Gega i njohur në ferma VIP dhe si Buçkoja është larguar përfundimisht nga gara, i është eliminuar përmes televotimit të publikut që gjithashtu vendosi të rikthejë në lojë Ditea Berishën. Por jo vetëm kaq, nga e premtja në mbrëmje, pjesë e fermës është bërë dhe një personazh kontrovers, Robert Aliaj. Ferma VIP refuzon të ngadalsoj ritmin duke i dhënë tronditjen e radhës treguesve të këtij realiteti mediatik. Keli o dashurimi mbrëma. Na daft zoti me hajën deri në fund. Koha drejt finales së madhe sa vjen e paksohet, por konkurrentët shtohen dhe gara sprovohet në një tjetër nivel vështirësie. Robert Aliaj Dragot është fermeri më i ri VIP që i bashkohet eksperimentit social, unik në llojin e vet dhe sfidues po aq. Qasja e tij ndaj formatit dhe raportet e vjetra me disa nga fermerët pritet t'i shtojnë bashkëjetesës jo vetëm risi, por edhe provokime. Ma keni pa shkopin e? Ndërkohë, përmes televotimit, publiku i ka rikthyer Ditea Berishës statusin e fermeres. Ajo i bashkohet garës, ndërsa Gledis Gegaj largohet përfundimisht nga ferma VIP. Ky është fundi i rrugtimit tënd në fermën VIP. Sikurse nuk pritej, Floriana Galliu dhe Valer Kolnikaj ishin më pak të votuarit e këtyre ditve, një rezultat që i çoi drejt përballjes në sfidën e titanëve. Duke i dhënë prioritet shëndetit dhe mirëqenies së fermerëve, Agaj vendosi të pezulloj sfidën, duke e shtyrë atë deri në primin e radhës. Më duhet ju komunikoj që sfida e Valerit dhe Florit është shtyrë për ditën e hënë. Sa kaq, deri të hënën të gjithë konkurentët janë në televotim, përveç dyshes së sfidës dhe fermerit më të ri që ka imunitet. Në të tjera zhvillime, mbrëmja e 17 Prime në ekranin e Vision Plus i kushtoi vëmendje të veçantë raporteve të ndërtuara mes konkurentëve, llogaritjes së aleancave, diskutimeve të forta, por gjithashtu nuk ka kursyer surprizat. Baby G përmes Hajmalis pati mundësinë të takoj nënën e saj, momente të jetë ndjera dhe emocionuese, por gjithashtu Gordana mori këshillat e nevojshme për të çuar përpara detyrën që i është ngarkuar nga Gaj si krye fermere. Vetëm në pijama tash a flen ajo gjithë ditën? Jo, nuk flej gjithë ditën. Strategjitë tashmë janë të paqëndrueshme dhe fermerët të çoroditur në kushtet e izolimit, por edhe perceptimit të mundshëm jashtë ekranit. Mos humbisni ripozicionimin e secilit, duke i ndjekur në dy kanalet e dedikuara të platformës digjitale Tring, Ferma VIP 1 dhe Ferma VIP 2, po ashtu në rrjetet sociale, si dhe në kanalin zyrtar të YouTube, Ferma VIP Albania. Sepse ne do duhet që të falenderojmë partnerin ton strategjik Tring, aty ku teknologjia dhe argëtimi bëhen një, nxitoni të përfitoni nga oferta më e re Tring OTT, i cili bëhet tani yti deri në 50% më lirë.
Dhjetra ikona që datojnë që nga shekulli 14 janë ekspozuar në Muzeun e Artit Mesjetar në Korçë. Disa prej tyre paraqiten për herë të parë përpara publikut, duke prezantuar kryesisht figurën biblike të Johan Pakzorit. Muzeu Kombëtar i Artit Mesjetar në Korçë ka çelur ekspozitën Johan Pakzori, duke sjellë një nga figurat më komplekse dhe më të pikturuara në traditën e ikonografisë bizantine. Drejtoresha e këtij muzeu, Fioral Paprifti, ka bërë me dije se pjesa më e madhe e ikonave ekspozohen për herë të parë. Ikona, të cilat janë të përzgjedhura përgjatë shekujve të 14 deri në fillim të shekullit të 20, përmbajnë stile dhe interpretime të ndryshme, shumë jam në anonim, por kemi dhe autor të shquar si Mësues Kostandini apo Kostandini Romanaku, Vangel Zengo më vonë, i përkasin periudhave dhe stileve të ndryshme, dhe se cila është unike në lojnë e vetë. Mitropoliti i Korçës, Voskopojës dhe gjithë juglindjes, im Zot Johan Pelushi, është shprehur se Johan Pakzori është një nga tre figurat më të rëndësishme të krishtërimit. Mesazhi i Shënjan Pakzorit është shumë i rëndësishëm për gjitha korat. Është mesazhi i pendimit, që do thotë që gjithse kush nga ne ka nevoj vazhdimisht të meditoj, edhe për të ndryshuar mënyrën e të menduarit dhe të jetuarit, sepse ky është kuptimi i pendimit, është mesazhi i ardhjes së Krishtit, lajmi i mirë, dhe është mesazhi i guximit për të thënë vërtetën para kujdo. Ekspozita do të qëndrojë e hapur edhe gjatë sezonit turistik. Dhe këtu kemi përfunduar me lajmet tona të drekës. Faleminderit dhe mirë takofshim.